41 vjeçaria Andriana Maciejewska është piktore e cila para një viti është diagnostifikuar me kancer në gji me metastaz në kockë, legen mëlçi dhe në bel. Para diagnostifikimit ka pasur dhimbje të mëdha në bel. Nuk ka mundur të çohet, të përulet, andaj është dërguar edhe në fizioterapi. Dhimbjet janë rritur derisa ka ardhur në nivel që nuk ka mundur të ecë dhe është hospitalizuar në karroc në klinikën për onkologji. I majka me më vnise vë invalidska kuliçka, a jas prit 3 godini në onkologia, rabotev me dhe më projekt kade shto gi crtav me hodnicite në onkologia, i imav svoj crtesh kade bukvalno bea ispishani site afirmacii za od Луиза Хей, познатата писателка Луиза Хей, за афирмации за рак, за канцерот на дојка. И беше интересно, мине мајка ми ме турка со количката, јас во големи булки, и само си погледнав својот цртеж и не можев да поверувам дека пуста 3 години јас сум пациент на клиника за онкологија. Мијеку Нино Васов и ка премтуар Андриана се пр një муај до тачојат на кам, па шум инфузионеве, хемотерапиве. Andriana jo vetëm që pas një viti është shuar në këmbë, por mundet vetë të vesh atletet, të lëviz, të dërgoj vajzën e saj në fakultet, e cilë janë studente në fakultetin dramatik, si dhe të voziz dhe të na vizitoj në televizionin 21. Ajo me të vërtet është shoqëri e shkëlqyeshme. Dërsa qëndrimi pozitiv dhe gjendja e mendjes janë më të rëndësishme në luftën kundër kancerit, thot ajo. Edhe pse si qëton, kanceri ik, kur nuk mund të të njo, aj dhe të ndryshon për 360 shkall. Mjeku Vasov thot se nevojitet vazhdimisht të bëj mamografi dhe EO, që të ndiqet gjendja për shkak se sa më herët që të zbulohet, aq më lehtë mund të mjekohet. Ranot otkrivanje e najvažnijot moment vo lečenjeto na rak na dojka. Znači, zato i postojat ovije gibikame breast cancer awareness, znači diganje na svesnost kaj žendi, deka sekoja žena može da dobije rak na dojka. Дека тука нема селекција ни по пол, ни по нација, ни по година веќе. Затоа советот мој е раното откривање почнува од нас. Пациентја ма ере ме канцер на гјика 17 гјет, дърса на Македони на дит се мунен 3 дери на 4 гра, а по 1200 на нивел вјетор. Карциноми и гјирит është карциноми и дит ма и шпеш си пас нумнит të се мунве. Vinica, Koçani, Shënikola janë komunat në të cilat kjo smundje viteve të fundit ka marrë vrullë si pas të dhënave të vitit të kaluar. Rikujtojmë në muajin e luftës kundër kancerit në gjinë.